në tryezat cilat dështojnë, bëjnë online, pastaj takohet, ka hyrë një konflikt tani Bylykbashi apo Ali Beaj, disa mbështesin njërën palë, disa tjetërën, e gjithë kjo situatë në fakt. Të themë ndimin tim, se kjo... Jo, puna është që unë e kom thënë që kryetarës e theme dhe sot, që për mu nuk ka shumë rëndësi, kush është personazhi atje, i cili do tjetë... bashkëkryetar i komisionit zgjedhor, si ka produkti. Nëse ka vullnet pozitiv, edhe jashtë atij komisioni, edhe në tryeza, edhe në media, ku dushti, këto arrin të realizojnë ato që ne dëshirojmë. Nëse nuk arrin të realizojnë ato 4 pika që kemi thënë, pra lista e hapura, votimi emigrantëve, votimi elektronik, numri elektronik, Shqipëria 3-4 zonë zgjedhore, koalicion zgjedhore etj., kjo do ishte idealja. Atëherë të paktën 3-4 gjëra mund të bindë dakord. Pra tot faktin që ka vendim të gjykatës kushtetuese. Kështu që për mua ka shumë rëndësi produkti, më shumë se sa pjesëmarrja e komisionit zgjedhor. Nëse arrihet produkt, rëndësi ka. Mund të jenë edhe 3. Nga 2 mund të bëhen 3, mund të bëhet edhe orët Bylykbashi bashkë me këto 2 tjerë që janë. Është qartë, por mjafton që të ulen dhe të zgjidhin. Të arrin produktin. I kthemi përsëri Partisë Demokratike me bashkimin e sotëm. Pjesa e Zotit Gazbardi tashmë de facto është me Berishën, në kryetar do tjetë Gjekmkaj dhe Gazmend Bardhi. Mendoni që grupimi Basha detyrimisht të kurret dhe do të shkohet edhe drejt marjes së logos, sepse mund vazhdoj pa fund kjo, por Zotit Basha vazhdojnë dhe thot me qëtësi, unë kam logon, kam firmën, kam vullën, për doja jam unë. Krijoni ju po deshët një PD tjetër, avirini një emër tjetër, vendosni një emër tjetër dhe vazhdoni. Pra, teknikisht, nëse si e mendoni? Kurret Basha apo jo, kjo mbetet për të parë. Unë vetëm mund... Po, një analizë. Mund bëj analizë. Besoj që, dhe me thënë, Basha ka aqë sa do kishë edhe në sektor nuk të bashkohëshë, besoj unë. Dhe me thënë, edhe në zgjedhje vendore, po t'i vini rej me këto këshilltarët, këto raporte kanë qenë. Për shembull, në Durrës ka marrë rreth 5 këshilltar, që i bin rreth 9000 vota, të cilët mund t'i prezantoj prapë. Thashë, zgjedhjet vendore nuk janë mota mos si zgjedhjet parlamentare, po kanë test, kanë japin një prirje. Kështu që Basha nuk del pa, domethënë pa gjurmë dhe pa gjë, pavarësisht se mund të thonë që në gjithë se s'ka vota, domethënë kur pretendojmë ne që kemi, për shumë ka mërë 25.000 vote, që vete kërëna, Basha ka mërë 105.000 vote, 104.000, 105.000. Po me për dënë mbrapa, Basha, se juve keni... Që më për dënë më flasës, po flasë për gëndurë. Ju vini emrin tua, ju i sekon, ju vini emrin tua. Orë si gëndurë, ma shumë vote se e indurës. Partia ju a njëtë se e një ju. Po flasë për sigla, sigla për dënë, so sigla rëndë, sigla rëndë, është rëmë, është ideologi, edhe aty mrapa, aty mrapa ka dhe realisht njerëz që janë anti Berish, të cilët e që vetë realisht të djathë. Djathë jemi ne, thonë nuk e në ta. Që ju më besoj që basë ato vota që ka marë, ata më të marë, nuk se i prish një punë të madhe kjo. Me sa shofë, me gjithë përpjeket, jeshtë zëvonisht më dha, të pakën individualit mijat, edhe të kolegët mijë, Fatmir me Diu dhe tjerë, nuk shofë që mund të arrijet bashkimi, rrithë me limit me Partinë Demokratike, se po të arrijet e kjo, ajo dhe ishe jeshtë zëvonisht mirë, që nësi kanë individu, unë në kam thonë që i fillim, unë nuk them që të bashkohet Basha me Berishën, po të bashkohen gjithë deputetët dhe baza poshtë. Bile, ideja e kësaj federate ka qenë që të mos ketë lider, po të ketë koordinator, e të ketë grupe punën që meret me çështjet veçanta, si qenë reformës zgjedhore, mërdhaj me ndërkombëtarët që janë skandal fare. Këto shkojnë takojnë, bëjnë takime individuale, së është problemi takime individuale. Takimi do të bëjmë si opozitë. Vetëm kështu ne mund të kryejmë forumin dhe mund të kemi shpresë për ta.